Jemi në pjesën e dytë e emisionit Pasdite në Top Channel me ish presidentin Alfred Moisiu dhe vajzën e tij Mirela Moisiu. Unë të doja ta nisja këtë pjesë të dytë me një insert përgatitur në shtëpinë e tyre për t'i parë ndryshe, pak më ngroht dhe kthehemi në studio. E kanë quajtur presidenti më i ekuilibruar dhe më konsensual që ka patur ndonjëherë Shqipëria. Alfred Moisiu, më 24 qershor të vitit 2002, u zgjodh në postin e kreut të shtetit, duke futur kështu frymën e liderit me autoritet dhe peshë në Shqipërinë atëhershme që kishte jo pak probleme. Dhe së fundi do e mbyllja me shprehjet Viktor Hugos, me cilin do e ta ndisja çdo ditë punën time. Vështroni përmes popullit dhe do gjeni të vërtetën. Edhe njëri ju falenderoj të gjithëve. Zoti qoftë me Shqipërinë dhe shqiptarët kudo që ndodhen. Faleminderit. Ish presidenti i mbetur i ve pas ndarjes nga jeta e bashkëshortes, trashëgoi 4 fëmijë, 3 vajza dhe 1 djalë, i cili fatkeqësisht humbi jetën në një aksident tragjik, gjatë kohës që Alfred Moisiu ishte drejtues i shtetit shqiptar. Më 24 korrik 2007 përfundoi mandatin duke i lënë vendin Bamir Topit. Sot në moshën 88 vjeçare, ai ndan kohën midis zyrës ku pret personalitete të ndryshme dhe familjes që është gjëja më e shtrenjtë. Edhe pse në pamje të parë ka hijen e rënd të ushtarakut, Alfred Moisiu është një baba, gjysh dhe stërgjysh shumë i përkushtuar. Stërnipat dhe stërmbesat i quan shpesh mjalti mjaltit dhe mjafton t'i shosh bashk për ta kuptuar përse. Ka zbuluar se dashuria për trashëgimtarët është e vetmja gjë e cila dorëzohesh pa kushte, jo e zakont kjo për një ushtarak. Mirela, që lloj gjyshi është zoti Alfred Moisiu? Shumë i dashur. Është shumë i dashur? Shumë i dashur. I do shumë dy mbesa dhe një dy stërmbesa dhe një stërnip, se kështu janë. Ato janë Sofi që është 8 vjeç, Emma 4 vjeç dhe Markus 2 vjeç. Të tre duan shumë. Janë fëmijë që i afrohen, do të thonë rinë tek ne. Luan me ta? Luajnë, tregon historira, tregon gjërat ndryshme, ata e shofin kështu. Ka dhe shumë historika jeta për të treguar. Bile Sofis i dhuroj tani për vitin e ri një libër, një përshtatur për fëmijë për Aleksandër Moisiun, për të rënë qik në rënjët e familjes. Cila është lidhja juaj fisnore me Aleksandër Moisiun, në fakt? Po, baba im me Aleksandër bie në kushëri të dytë. Jem të qërë. Kështu. I matë me të kanjë për nërë, unë sigurisht që më darë këtë kuptohë. Pa, papi të tretë, në të katërt. Kështu që... Por, është një gjë, është e vërtetë, më thënë që... Aleksandër Moisiu është një nga personalitetet që ne shqiptarët në nderojmë. Në nderojmë, po për fatë keqë, më thënë. Ende të këneve, Ministria Kulturës nuk i kalën mëndë që të bëjë vërtet një muze për Aleksandër Moisiu në Kavaj. Unë kam luftuar për këtë qikë të kohë që ishe president, po e përsis dhe jërë. Nuk ja ke dalë. Për fatë ke që, sa duke politikanë kanë keqë kuptime, do më thënë, për të shi me e Mojësi, është unë së më ndryshoj dhe mjemë, por unë interesohë për Aleksandrin si një figure madhe, saja që vinë njërës në president me pyesin, zoti president, qarë lidhe keni jo, si shpytu dhe juve, me Aleksandrin. Dhe sigurisht, është njëri që i njohur dhe i bënder Shqipërisë. Kur është bërë në 93, është bërë një aktivitet në Lugano, nga emigrantët kosovarë që ishtë atje, edhe më organizuar një takim me peshkopit i Luganos. Edhe kur bisedohëm, tha, unë të ata një ka bërë vështë, tha që në Tereza, tha, ishte dhe Shqiptare, tha. Po po ka bitëm të dhe Aleksandër Moisiu, tha që nga Shqiptare, tha. Ne nuk i dim të gjera. Kam të drejtë, sigurisht ka ta din. Problemi jo në promovimin e vlerave që kemi. Pikrisht, në thënë, ne kemi nevojë shumë të kthejmë timonin në kuptimin e kësaj, jo për të përfituar, por për të njohinë se kush jemi. Shqiptari nuk është njëri me bishtë. Se për në njohinë vetëm për të gjera të këshia. Sigurisht, që këto gjera për të arketi kujtosht të një, këto gjera ka kudo. Këto tora, do më thënë, një egzagerohen, do më thënë, shumë fishohet. Sigurisht,
kjo do një kujdes të studiuar, no? Të studiuar, unë ministrës së kulturës, i kam thënë disa herë dhe me kryeministrin Rama kam biseduar për të punën, edhe me ishën kurishtë, edhe me nanën, në fatë kejtë nuk është bërë asgjë. Ju e kene marrë detyrën si president në 24 kore këtë vitit 2002 në Mosgaboj. Nga kush ju erdhi propozimi në atë kohë? Si u bëtë president? Se shti, ju e dinë që më mëzit dhe konsensus. Po. Edhe me atë sa di unë, propozimin time ka bërë Berisha. Nano ka rënë dakord, pasi një kandidaturë që u dha për para me e propozuar nga Nano dhe me natur nga Berisha, nuk e refuzoi. Kështu që doli në skenë, se dhe në pak, emrin. Dhe më kujtohet kur më ftuan në një salë të kuvendit Shqipërisë, edhe më propozuan që unë të vë kandidaturën për presidenti i Republikës. I falenderova, sigurisht është një nderi matë, dhe me të kuptohet, dhe me të kërëtari shtetit nderi shumë i matë, për këtë do. Dhe i thash që, vetëm që unë duhet të themi i gjithë, është që unë kam një kulturë familjare, edukatë familjare, kam dhe një formim profesional që unë nuk pratëm në rrëjë punë të mija. Në ja, unë ju e nuk në rrëjë, pa dhe ju s'keri punë në rrëjë. Në atë kohë fatos da në të tha që e morë mesajët, a i vetë më i reagoj, në tjerët nuk njën, nuk e di pasaj, historit e tjerët njën publikisht, s'ka pëse të flasë për to, dhe sigurisht që unë më përpoja që ta bëja detyrë, ashtu si duhet. Dhe jo për në i, dhe për duhet them që e mora vërtet shumë, shumë seriosisht. Të nesme nuk kam shkuar të varit i mëjti dhe jam betuar që do bëj më të mirë në përvendin tim. Doja ta një këtë obligim ta kisha sa më të thellë, sa më të brumosur, sa më të qelikosur, si për thëllën një. Edhe shpresoj që unë një përmbajtja dhe një fund. Nuk me ndova për interesa e mje personale, me ndova vetëm përvendin, për adhemën, për popullin tim. Ju kishit një raport me Zotin Berisha në atë kohë? Përse ju propozoj pikërisht ju? Një heshit? Unë sigurisht nuk kam qenë pjesë e qeverisë Berisha. Në 92-shin, më falë, në 91-shin, në dhjetor, unë u emrova, dhe vëtë në kryministër, më falë, ministri mbrojtjes i qeverisë teknike. Dhe deri në mars, kur bënë zgjedhjet, isha ministri mbrojtjes i qeverisë teknike, me mbarimin e detyrës saja, indjeri Safet Gjullari, kur bërë dërëzimet, më tha, unë kam një mendim, tha, duha, tha, që ju të kinoj me mund si këshiltar, tha, kjo është edhe dëshira e presidentit Berisha. Unë, tha, do me ndohem për të punë, mas të janë dy ditëve, sigurisht unë u parakita, me ndohem që të vazhdoj të dërën tipe, si këshiltar, sigurisht, të këtë rastë, edhe ashtu që ndërohet më vonë, pasaj u emërova një si zëvëndës ministrë për problemet e politikës mbrojtjes. Dhe që kriova dhe shoqatë shqiptare të Atlantikut, dhe që dhe kaluit një rol shumë të rëndësishëm, edhe për njohen e NATO-s këtu brënda vëndit në një veçantë, sepse NATO dhe atër e njërë si një gogol, si një armik. Ashtu ishte 50 vjetë, dhe më thënë, një propagandë dhe dhe egrëdaj, kërë në NATO-s. Dhe, sigurisht që, në basë kësaja, vazhduam, dhe thënë, unë edhe dhej në 97-ët isha në qeverinë Berisha. Në 97-ët, pasaja, mas një jarit e fatkeke që të nëllën në një tonë, ra kjo qeveria dhe nano në kërinisë, dhe u vazhdova pur me shoqatën. Por, mund të them që ka qenë një shoqatë cila e predikonte, po punonte, që në këtë drejtim të ishin gjithë bashkë, gjithë forcat politike. Dhe kur bëjmë neve konferenca tonë, të gjithë ishin prezent, edhe të majtët dhe të djathët. Në kujtohet, kur bëjmë zgjedhjet e para, edhe në përbërje përveç Polës
Gjordan dhe Michael. Më tha njeri, ta si s'duhet t'a them emrin. Ta po këtë që deshët. I tha është i nërguar, në NATO hyjt me dy këmbë, dhe duke hyjt me i këmbë. Dhe është, pra duhet t'jemë gjithë bashkë për të po. Në fakt, në NATO na futon, apo hyjt me meritë? Si e ke parë antarësimin e Shqipërisë në NATO? Ka shumë spekulimin të detim. Problemi i Shqipërisë është pjesë e Ballkanit. Dhe Ballkani, edhe sot e kësaj dite, është një nga problemet kryesore në politikën globale. Dihet tendencat e ndryshme, domethënë, për zotërimin e Ballkanit. Pra, Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe NATO kishin interesa të mëdha që Ballkani ishte pjesë, po më sigurisht historia e kaluar gjatë atyre viteve, ishte pjesë e Evropës perëndimore, e NATO-s, e Bashkimit Evropian. Dhe ne do ishim në NATO dhe Bashkimit shumë kohë përpara. Në 97 dhe pengoj. Ishim nga vendet më të para, gjithë linjës. Unë këtë e them me kompetencë, sepse unë merja pjesë në gjitha mbledhjet. Ne shkonim dy herë në vit në Bruxelles, që ta mbledhë e takonim sekretarin e Bregjisë në NATO-s. Pra, është... Sigur isha për njëri, përstaja, në frenuan. E sot e kësaj ditet, se këto shpiki dhe një, që jo fillimin e Kosçatave, jo kandidate, ku diur, në atë kohë s'kanë qenë, në atë kohë ju e bëjë herë në Bashkëpër Përpjallë. Do kishim ju e në Bashkëpër Përpjallë, me kohë. Një dhe të... Pra, ne duhet të pësojmë në historia jonë, në dhe qatë të rinia. Dhe në drejten, më nga cëpëmë e qikë, dhe pak nga sishtë, nuk më të shpangem do të nga të mendimet e mija që kam. Rinia është artë nga jonë. Është artë nga, e shdo vëndë, e shdo kompë. Rinia është porë të lëvise. Unë kom parasysh momentet e luftët në sëndën qërimtare. Por, edhe më vëndë, rinia është do gjë. Pra, rinia është ajo që synon dhe kërkon të arri më të mirën. Sëpse, është normal, edhe kërkon për vete. Mi pa jo, është zhvillim për para. Dhe, për fatë kejtë, po të shkosh partitë politike dhe kanë grupe dhe rinore. Por i kanë për t'i këthujet militantë. E, po i përdorin pa gabim, do shtë ajo? Jo gabim, po i keqë përdorin. I keqë përdorin, dhe i mësërin keqë. E thash pak për parë, a i kënë vitën e parë në shtetë, me ndonë si të bëhem me x parti, e të fitoj një vend, pas të bëhem një drejtor, apo i zërëtës ministrë. Unë, kur jam bërë drejtor, në shtetë e mbërëtën, isha 22 vjeqë. Isha bërë një barë me shkolla, edhe kisha gjithat përvoj në shërbimin në ti mushtarak. Edhe kur kam shkuar ministri që bëm lidhët e parë, në shtabit e përgjithshëm, drejtorët e tjerë që ishin, ishim gjithë shumë drejtorët, ato të si mas strukturës organikë që kishtë ministrija mbërëtës në atë kohë, më shikonin mua nga lartë poshtë, 22 vjeqë, në? Isha me tre kalamaj, si për thëtë. Edhe, ata të qëshky, pacan që në ka artu, në? Gjithë kështë në luftë, komandant të batalionë, në brigatës, në përvojë, këtë. Edhe u deshkohë dhe mua që të afirmohëm, që të vinë të avalinë, më të më pranonin në trujezë. Êshtë si ku në zakoni shqiptarë, që posë dërësit e bustaqe, nuk të pranon dhe një të ullë që e të pjera ki me burë dhe mëdhej. Edhe kjo pu kështu ishte. Ta e kam fjallën që... Jo, kjo se shko, shdo gjë do shkallëzim. Edhe do kohën e dur. Do kohën e dur. Do kohën e dur. Unë jam që sa që njerë dhe në nëndërtipit e këzëton një gjë smundja lartësis. Në punëtorë që përnojnë e këto patate dhe lartë 50-60 100 metra, nuk punë t'i qësh për njerë lartë. Se ato bijen, bijen në kuptim e kësaj, jo se shtu njëri po, hidhen vetë, në më dhe kryo një psikozë, është mundja. Dhe këtë gradualisht, dhe i samsojnë për t'i për lartë. Pra, dhe njeri u djetë. Unë të bështi mua nga një 33 vjeqë nuk bërë ministrë një gjithat barë atje, e unë nuk di ku jam përse. E më duke të vetja që unë jam kërthiza e botës. Dhe bëjë buda dhe që nga më të nëshme, si shka ndodhur. Edhe mund të ndodhë, që ose do të vazhdojnë kështu. Ju keni pasu momentet vështira gjithë presidentës tuaj, këtë do të veqonit si momentin më të vështirë? Jo i fektova dhe i bëdë nuk e të përgjitit. Nuk shpëtem dhe... Në shqiptarët jemi më të shumë përgjizuar. Ne jemi ndërkoti infektuar, në faktu. Unë kam folë për të këpunë edhe herë tjera, për të ndajtë.
kam pas për me dhe vështjera, shumë vështjera. Bërë dhe librin e kam, librin që kam flasë për dhe kam dhe mërtuar, Milistanos dhe Berishës. Nisa mitë e mi thonë, e ka vedem një gabim, sepse e qurë vetën si sandviç. Thashë, unë nuk kam qenë sandviç, por tentonin me bërin sandviç. Ka qenë e vështirë të punoja me të dy? Sigurisht, politika nuk është e lehtë. Kush është më i vështirë? Nana apo Berisha? E kuptova, politika nuk është e lehtë, domethënë edhe si çdo gjë tjetër, po politika është më e vështirë. Bires, kur unë më zgjodha presidente, erë nga të kohë s'kishe në televizionin private, erë nga televizionin shtetërar, dhe më pyrën, zotë i mëjësiu, si një vete, tani që më zgjodha president. I thashtë, në djali më marë, unë i kam hi për dhe zbritit kalit disa erë, thashtë. Në kuptimin e përvojës, me kuptohet. Në fakt ashtu ishe, kishe gjithë zërës ministrë, pasaj më qumë burrejnë tre vjetë, pasaj prapë dole pension, dhe si do anë ati folë, për të pak përparë, dhe sigurisht këto gjëra e kalisi njëri ju, e brumosi njëri ju, e pjekin. Dhe du dish, është si u tish ko në i vënd ki nuk një pas rruga zgjë. Do huto, është ati gjesh. Kurse kur i di... Ju e dini të rrugën. E di e rrugën. Di e mënyrën si të punosh me njerëzit. Si të dedikohë e shtetit. Por nuk më thatë, kush ishte më i vështirë, Nana apo Berisha? Nuk më thash jo për të gjithë, se kam thënë dhe herë tjera, dhe mu të themë, por thash më thaë, në vejmë të emisionin tonë kështu, ku përta. Me gjitha të, si është dita jote sot? Si është dita juaj sot? Mirela? Ditë në... Normale? Normale. Po babi zakonisht, gjdo dite ka të ndërtuar me... Ka një program, për gjdo gjë e programon. Si të vështë në mëngjesin, kur është kohë e mirë, delë qëtitje. Nga li që e një në mëngjes, po bën aktivitet fizik, bën ecje, sepse... Pas të e tërkohën, në dy mësej së shfarë, nga që jo në zyrë, jo në shpi, në thëmë. Zakonisht lëvizë dhe në kom dhe me makinë, varet nga koha. Ne e shojmë shumë aktive, edhe në për eventet të ndryshme, aktivitetet që kanë lidhje me sigurinë, me mbrojtjen. Ka agentën, edhe, më thënë, shkon në zyrë, vjen, drekën për herë jemi bashkë, dhe më thënë, imi mësuar në shpi që edhe kur ishte mami, që ishim të gjithë në shpi, për herë dreka ishte vakti më i rëndësishëm. Sepse mblidhet gjithë familja. Gjithë familja dhe aty shkëmbeshin, ide, gjyra thoheshin, ose mereshin këshilla, gjyra. Unë mund them që ne kemi qenë fëmijë shumë të lumtur, sepse prindërit tanë ishin shumë të mirë, nuk na kanë transmetuar asnjëherë ato hallet, problemet që kanë patur, dhe nuk ka patur pak babi. Mami për erë me babin i kanë ndarë me njëri tjetrin dhe ne nuk na kanë transmetuar vetëm gjërat më të bukura, mund të themi. Pavarësisht fatkeqësisë që na ndodhi më mbrapa, po fëmirinë kemi jetuar shumë, shumë të lumtur, me ato si gjithë shqiptarët, kuptohet, në kushtet që kanë qenë atëherë. Megjithatë, edhe problemet më të mëdha duket sikur i keni kaluar bashk, apo jo? Po, fatkeqësisht që na ndodhën, po babi pati një, çfarë ta themi, privilegj se ishte në punë, paktën. Edhe ishte shumë i zënë, ditën rinte kur na ndodhi fatkeqësia e vllajit, sidomos. Si ishim bërë 2 vjet nga humbja e mamas, edhe ishte gjë shumë e rëndësishme. Me aksident, më thënë, nuk e di, nuk e përshkruaj dot. Unë nuk e di si e keni përballuar ju këtë moment, kaq të rëndësishëm, se ju keni qenë president në atë kohë. Dështi i thonë një fjallë që populli përdojnë të fjallë. Ira gurit e qau, ira drurit e dojgji, ira hekurit e përkulli, ira njëriut e mbajti. Qëfar nuk ira njëriut dhe nuk e mbajti? Punon të shumë, dhe ignora 10 darkës, 11 këtherë. Se punat për momentin të... të bënd që të... Të mbasësh pak mendjen. Të mbasësh më vëmendjen, po kur vjen në shtëpi pastaj situata kthehet, se kthehesh në realitetin e përditshëm. Po ne kemi patur shumë njerëz rreth e qarë. Plus dhe vetë ne jemi shumë të lidhur, motrat, burrat, fëmijët, gjithë më bashkë, jemi kaluar gjithë bashkë. Dhe ashtu vazhdojmë, megjithëse mami dhe Adi nuk janë më në jetën tonë përditshme, po thjesht janë prezant. Me bisedat, po, në bisedat, në gjërat, për herë, domethënë, është. Na është kthyer kështu tani pakton. Si në rutinë. Unë ju falenderoj shumë që ishit në studion e Pasdite në Top Channel, ishte kënaqësi. Ju uroj sukses e jetë gjatë, shëndet, pse jo dhe arritje të tjera. Faleminderit për gjitha urimet që më dhatë, kuptojnë, dhe mërtet unë pavarësisht fatkeqësive që u përmendën këtu, po vetë faktit, do të thotë, vajzat më rrinë shumë pranë, tani mbesat nipi, tani u bënë edhe me Lela tha që vajza e madhe sërmesa rëndë ka filluar studion, libin Aleksandër Mojësiu për të parë dhe originën, ku, nga vim, nga zbim.
sepse çdo njeri duhet ta di nga vjen, se ndryshe nuk di ku shkon. Ju faleminderit gjithë. Një familje me vlera, edhe e bashkuar, kështu qofshi gjithmonë. Faleminderit Mirela që ishit pas ditës. Shkojmë në publicitet.